mbetet në kafe në balkon. Është kënaqësi për ne që të jemi edhe këtë mëngjes me ju, duke ndarë me ju lajme nga më të ndryshme. Pavarësisht që jemi në muajin e fundit, pa në muajin ngushtë të verës, duket se temperaturat janë sërish shumë të larta, kryesisht në qarkun e Elbasanit. Erdhona mirë mëngjes. Mirë mëngjes Sara, mirë mëngjes të gjithë ndjekësve tanë. Besoj se dita sot më ka nisur me energji pozitive dhe besoj që keni për të kaluar një ditë shumë të mbar. Duke di se ka nisur dita jote sot. Gjithmonë është kënaqësi që ta nisësh ditën duke folur me miq për tema të ndryshme, por gjithashtu duhet të përmendim edhe në të pamjet të mrekullueshme dhe në shoqërinë e kafes Kuaranta. Siç e përmendëm edhe dje, ne do të ndajmë me ju tematika nga më të ndryshme dhe për ne janë shumë të rëndësishme dhe sugjerimet, opinionet dhe mendimet tuaja në lidhje me tema që ne do ndajmë. Sara, përmend dhe opinione, sugjerimet dhe mendimet tuaja, por sigurisht e rëndësishme janë ato të shkruajtura në rrjetet tona sociale. Gjithashtu ne do ndajmë me ju edhe lajme nga bota, showbizi, por gjithashtu edhe kuriozitete të ndryshme për dhe lajme të shëndetit. Pa u mbrukë, le të kalojmë tek lajmet të cilat ne kemi menduar për ju sot. Do të ndajmë me ju një lajm shumë interesant, bëhet fjalë për kukurishin nga punta showbizit, për këngëtaren Dua Lipa, e cilë së fundi ka arritur me familjen e saj në Shqipëri dhe me partnerin e saj Anuar Hamjet. Së fundi Dua ka ndarë në rrjetet e saj sociale një video të cilën tregon që është shqiptare me një gotë raki në kokë. Besoj se kjo do të jetë edhe pak komike, sepse dihet që edhe shqiptarët e kanë pak për traditë këta, apo jo Sarë? Duhet përmendur që në momentin që përmendet rakia, në gjithë në vjenë mendje vendi jonë, sepse rakia është një nga pjet që nuk njetë në vendit e tjera, përveç se në Shqipëri. Ajo gjithashtu ka zhvilluar edhe disa takime të rëndësishme me kryetarin e bashkisë, por poshtë kësaj dhe me kryeministrin tonë, Edi Rama. Pra, me sa duke Dua Lipa përqejon pushimet e saj në mënyrë maksimale në vendin tonë dhe asociacionin më parë ajo ka zgjedhur jugun, sepse jugu shquhet për bukuritë perallore që ka. Duke mbyllur me lajmin e showbizit, do të kalojmë tek një lajm tjetër i cili kemi menduar për ju. Është një lajm i cili ka të bëjë me dietat mbas plazhit. Siç e dimë, me temperaturat e nxehta dhe me stinën që jemi tani, shumë persona kanë zgjedhur që të kalojnë pushimet e tyre në brendete të ndryshme, por duhet të thënë që me këtë lloj mënyre jetese, kryesisht gjatë verës, edhe dieta jo ndryshon, ushqimet, mënyra si ne konsumojmë, le të themi, pije të ndryshme dhe kjo sjell që edhe imuniteti jon apo shëndeti jot të ketë një ndryshim. Kjo vlen edhe në rastin e regjimit ushqimor, pra siç përmenda, dhe duke qenë që neve në plazh konsumojmë ushqime të ndryshme dhe ndonjëherë jo të shëndetshme, përfshirë këtu dhe alkoolin, pra pijet alkolike, sepse normal në plazh nuk mungojnë edhe festat që ne të rinj të pëlqejmë shumë. Rikthimi në një regjim ushqimor normal pas plazhit duhet të ndodhë në mënyrë graduale, pra nuk duhet ndodhi në mënyrë drastike, sepse nuk do të ketë asnjë lloj efekti. Duhet të arrijmë që të humbasim kilogram, por me një dietë le të themi të ngadalt dhe me këshillat e mjekëve, sepse nëse ne zgjedhim të humbasim kilogram në mënyrë drastike, ndryshimi nuk do të ndodhë, por do të ketë edhe pasoja serioze për shëndetin tonë dhe për trupin tonë, për metabolizmin tonë. Pra, këshilla jonë për ne është keni kujdes me regjimin edhe mënyrën e ushqimit që ju ushqeni gjatë pushimeve verore, por nëse doni që të keni një le të themi një ndryshim dietë kur ju të ktheheni në normalitet, pra në jetën tuaj normale, keni kujdes të këshilloni me një mjek se si duhet fillon në dietën tuaj. Pa humbur më shumë kohë, këto ishin dy lajme që ne kishim menduar për ju, një lajm nga bota e showbizit dhe një lajm nga shëndeti. Duam të kalojmë tek tema e cila kemi menduar për ju. Besoj që do të jetë një temë shumë interesante dhe gjithsecili prej nesh do të gjejë veten e tij. Tema të cilën kemi menduar për ju sot është teknologjia, se çfarë ndikimi ka ajo në jetën tonë, në jetën profesionale, në jetën personale dhe në shumë aspekte të tjera. Ne i mirëpresim sugjerimet tuaja në rrjetet tona sociale, duke i ndarë kështu me mua dhe me Sarën. Që në momentin që përmendi fjallën teknologji, është një fjallë shumë e dëgjuar, do të them, sidomos gjatë 3 apo 4 viteve të fundit, sepse me zhvillimin e botës dhe le të themi jetës të njerëzve dhe teknologjia zënë një rol kryesor në jetën e gjithë secilit prej nesh, duke filluar që nga fëmijët e vegjël, që në kohët e fundit kanë filluar të përdorin aplikacione apo rrjete të ndryshme sociale, por qoftë edhe përdorimin e mjeteve të ndryshme teknologjike dhe deri te grup mosha e tretë, sepse duhet përmendim që përveç shërimeve edhe grup mosha e tretë ka filluar të përdor mjete teknologjike për shërbimin personal të tyre. Nuk e di, duhet pyesja Rebiona, a futesh tek tipat që përdor teknologjinë, mjetet teknologjike, çfarë lloj personaliteti je ti? Tartë
teknologjia zë një përshindje të madhe në jetën tonë, pasi dihet që çdo gjë tani është bërë elektronike. Mm-hmm. Pra, nëse është apo jo në dëshirën tonë, duhet të jemi në kontakt të vazhdueshëm me teknologjinë, me një smartphone apo me një Android, varet nga pajisja telefonike të cilën e kemi zgjedhur për të komunikuar. Sigurisht edhe tek unë zë një përqindje të madhe teknologjia dhe pjesa e përdorimit të saj, duke filluar që nga pjesa e studimeve, që shumica janë duke u bërë online, pa. Duhet theksuar kjo, pasi studentët kanë kaluar një vit të pandemi dhe ka bërë që mësimi online të bëhi në përmjet aparateve celulare, laptopit, kompjuterit dhe shumë elementët tjerë. Zëve të kohë një peshë të madhe, për mundohem që ta rikuperoj me një qëndrim në natyrë duke relaksuar sytë, duke par një pamje të gjelbër, pasi dihe që teknologjia në bënë shumë dëmë në shëndetin të. Nuk e di për ty, sa e përfshirë je në jetën teknologjike dhe teme? Ashtu si që the dhe ti, dihe që teknologjia luan një rol kyç në jetën e gjithse cilit, pasi përsa ku jetojmë të rrethuar me njerëz që përdorin teknologjin gjatë gjithë kohës, duam apo s'duam edhe ne të ta përdorim. Ashtu si që edhe Rebiona, duke qënë që dhe unë jam studente, teknologjia edhe në një mësim online, i cili bas pandemis, u rikthye le themi si një gjendje normale, ku të rinë le themi shumicën e mësimeve, por mësimori i bënin online, që kjo kishte edhe shumë probleme, le themi për mënyrën e mësim dhënjes, por edhe në punë, pra ku do t'i e i përballur me përdorimin e teknologjisë. Duhet themi që teknologjia mund të ketë efektet e saj pozitive, por ka dhe efekte negative, si çdo dukuri tjetër. Por kohët e fundit është folur shumë për përdorimin e teknologjisë, kryesisht tek fëmijët e vegjël. Duhet pyesja pak Rebiona, a ke ndoshta vëllezër apo motra më të vegjël se ty apo persona rrotull jetës tënde që janë të vegjël dhe përdorin teknologjinë shumë në dallim me moshatarët e tyre disa vite më parë? Unë kam një vëllazër të vogël i cili për fatin tim të mirë nuk është i habituar me teknologjinë e fundit, pasi merret edhe me sport, që doja këshilloja edhe ndjekësve tanë, të cilat nëse kanë fëmijë apo vëllezër motra më të vegjël, mendoj që është më mirë që kohën e tyre të lirë të shpenzojnë tek sport, të shpenzojnë tek kurset jashtëshkollore për të bërë ato akoma dhe më inteligjent, më aktiv, për të zgjuar më aktiv. Se sa tek teknologjia, okay, mund të zë një përqindje tek argëtimi i tyre, por personalisht vëllai im nuk bën pjesë tek kjo përqindje, pasi koha e tij shpenzohet mjaft mirë rreth sportit, rreth shëndetit, për të kujdesur për veten e tij, dhe kështu që me teknologjinë le të themi nuk është fare i abdituar. Nuk e di për ty sa, motra ose vëllai jot. Kjo është diçka pozitive, do të themi, sepse janë të pak fëmijë që në kohët e sotme dhe në vitet e fundit le të themi mos janë kaq të aktiv apo kaq të përfshirë në botën e teknologjisë, edhe kjo është diçka pozitive sepse do të përmendur që deri në moshën 18 vjeç kur një individ klasifikohet fëmijë, pra është minoren, ai duhet të ketë kujdes me gjërat të cilat shikon, gjërat të cilat dëgjon, dhe do të themi që me zhvillimin e teknologjisë shumë nga fëmijët përfshihen duke parë le të themi skena të dhunshme, skena të cilat nuk janë të përshtatshme për moshën e tyre, por gjithashtu siç e përmendi edhe Rebiona, mungesën e aktiviteteve, lorave të ndryshme të cilat vite më parë kanë qenë shumë të bukura, duhet të themi, dhe fëmijët kanë qenë më aktiv duke luajtur me njëri tjetrin, duke qenë më social. Unë kam dy motra më të vogla dhe ato ndryshe nga vllai jot janë shumë të përfshira në botën e teknologjisë. Që në moshë vogël kanë pasur një telefon Android, duhet të themi, një telefon i cili i bënte ato më të përfshira në teknologji, dhe kjo është diçka negative sepse dhe njërë edhe ku futesh në shtëpi, nuk bëndet një bisedë me motrën të ndër, po jo vetëm me motrën, por ndosha edhe me prindërit apo familjarët e tjerë, sepse të gjithë janë duke qëndruar në telefona. Pra duhet themi që teknologjia përluan një rol edhe në mungesën e marrëdhënieve midis personave që janë të afërt me njëri tjetrin. Të e pyesja, po miqtë tuaj, apo familjarët e tuaj, përdorin teknologjinë, apo a ke ndirë ndonjëherë këtë problemin e mungesës e marrëdhënieve për shkak të teknologjisë? Që ka duhet të theksuar faktit të cilën duke filluar që nga ne dhe nga më të vegjlit problemin nis që të kaparatit të cilën ne e përdorim në familje tona, do me thënë për jemi në biset me familjarët tani, jemi duke shëndruar që të kosë online, duke qatuar me njëri tjetrin, gjë që personalisht do bajnë ti me bezdis, sepse me ndonë që familja është gjëja më kryesore dhe absolutisht që është një nga faktet më të rëndësishme. Dhe këtu doa të theksoja pak sarë. Nëse në rast ju jeni me familjen tuaj apo me një mik të
cilën duhet të kushton një rëndësi të përtimadhe, atëherë do të krijoj pak mundësi vetes tonë apo pak privatësi për të kaluar kohën e bukur me ta. Dhe aparatin celular ta lëm pak më njan. Ashtu si baba jote dhe baba ime ka shumë bezdi, le themi që ndrimi në telefon kryesisht gjatë darkës apo gjatë rekës, kur ne mblidhemi si familje për të konsumuar vaktin ushqimor së bashku, dhe do të themi që deri diku ka të drejtë, sepse në momentin që ti je fokusuar tek aparati jot telefonik, ti harron kë ke përqarkteje. Edhe këtë lloj fenomenin e shohim jo vetëm në familje, por edhe në një kafe ti shikon grupe të rinj, të cilët mund qëndrojnë të hulur në tavolinë me njëri tjetrin, por asnjëherë prej tyre nuk ndan qoftë edhe vetëm një shkemi apo një bisedë minimale. Të gjithë janë telefone, dikush mund të luajë diçka, dikush duke komunikuar online, por kjo ka sjell që komunikimi, le të themi, drejt për drejt të mungojë. Edhe duhet themi që tek të rinjtë e brezit të sotshëm ka një mungesë artikulimi, njohurish, por edhe një mungesë pra është harruar koha kur të rinjtë dinin me njëri tjetrin, kalonin një kohë të mirë apo kalonin, le të themi, një mbazditë të këndshme, një mbazditë ndryshe. E gjithë jeta e një personi të ri, kryesisht një adoleshenti, duhet themi, është fokusuar rreth aparatit telefonik. Pa kaluar tek pjesa tjetër e emisionit, dua të ndalem në një moment shumë të rëndësishëm. Është koha që të falenderojmë sponsorin ton General, i cili mundson këtë emision. Faleminderit Quaranta Cafe. Isha pak në kohë, pak nostalgjike. Do të pëlqeja ta quaja. Të kujtohet koha fëmijëria jon, më sakt kur ne luanim orët e vona dhe telefoni celular, aparati nuk ekzistonte në duart tonë. Pra, kalonim kohë shumë të bukur së bashku, duke bërë lojra, duke kaluar kohë me njëri tjetrin, pra ja dinim atë rëndësinë. Ose marrëdhënie që ndërtoni me një mik apo me një individ tjetër. Kur unë kam qenë fëmijë, besoj edhe tek, nuk e di, tek shoqëria jote në moshën tënde, kanë qenë shumë të përhapura lojrat si le të themi lojrat e padollapa apo disa lojra të tjera, të cilat bëheshin në lagjën kur unë jetoja me disa miq të ngushtë. Ndoshta tani mund duken si disa lojra standarde, por atëherë mua më sillën shumë kënaqësi. Po, dhe duke krahasuar fëmijërinë time me fëmijërinë e shumë fëmijëve në këtë vit apo le të themi vitet e fundit, do të themi që ndryshimet janë drastike. Për shembull, nëse unë krahasoj fëmijërinë time me fëmijërinë e motrës time, janë krejtësisht të ndryshme. Me dalë të ndryshme. Po, dhe besoj që ky ndryshim midis brezave vërehet në çdo person, jo vetëm tek unë. Sar, nëse do të pyesja, çfarë ndikimi ka teknologjia në jetën tënde personale? Si që thash edhe pak më parë, jeta jonë është e lidhur me teknologjinë, duhet përmendim që në momentin e parë që ne zgjohemi, gjëja e parë që ne bëjmë, cila është kapim telefonin. Si për të parë, sa përqind kemi bateri. Si për të parë ndoshta edhe diçka informative, ndoshta një lajm të fundit, duke parë motin apo duke parë gjëra që ne nevojiten dhe nuk janë të këqija, por gjëja e parë që ne bëjmë, jemi të lidhur ngushtë me telefonin. Gjëja e parë
Pasi fillon edhe hape telefoni dhe shikojmë lajmet aktuale, ne mund shkojmë dhe temi në kuzhinë apo diku tjetër, çfarë bëjmë? Hapim televizorin. Kur ne zgjedhim në kohën e lirë të bëjmë diçka të bukur, gjëja që na vete në mendje është pse nuk shohim një film në laptop apo pse nuk shohim një emision. Pra këto gjëra në brendësi nuk janë të këqija, por tregojnë shumë se sa të lidhur jemi ne me teknologjinë. Pra e gjithë jeta jonë është e varur dhe vjen rrotull teknologjisë, botës së teknologjisë. Pra un kam kohë në jetën time të tregoj me sinqeritet që kur kam kohë të lirë, qoftë një orë, qoftë dy orë, të them të bëj një shëtitje në natyrë apo të shkoj për vrap. Gjëja e parë që më vete në mendje është pse mos shoh një film apo pse mos nuk e di të kërkoj ndonjë gjë në internet për të kaluar kohën. Po për ty, si është kjo lloj fushë në jetën tënde? Ndryshe nga ty, edhe unë jam gjithsesi e përfshirë, por jo 100% do ta quaja sepse pjesa e studimeve na ha një kohë tepër të madhe, por edhe ajo gjatë këtij viti u bë online ashtu siç e përmendëm edhe pak më lart. Pra dhe shëtitjet e natyrës që është një pikë tepër e rëndësishme sepse të bën mirë edhe të mbash ekuilibrin tonë gjatë gjithë ditës së nesërme me një aktivitet fizik të qëndrueshëm. Një nga pikat më të rëndësishme që do të shtoja edhe tek përdorimi i teknologjisë ka qenë edhe pandemia SAR, sepse dihet jemi rikthyer nga një vit pandemik me masa të shtrënguese ku pa ndryshime në të gjithë fushat e jetës, do të them. Ku oraret ishin tepër kufizuese, gjë që ka bërë që ne të qëndrojmë më shumë kohë me familjarët tan, por edhe duke qëndruar gjatë gjithë kohës online, sepse nuk kishim le të themi në një farë mënyrë se si ta shtynim kohën, o do shikoni një film ashtu siç ti e përmendte, një serial apo një dokument dar të ndryshëm varet në dëshirat e familjarëve tanë. Tek pjesa e pandemisë doja të të pyesja, a ke qëndruar shumë kohë online? Atë që në momentin e parë që zgjohesha dhe deri ku fija gjumë, qëndruar gjithë kohës në telefon apo në laptop. Do të themi që edhe me pandeminë, pra COVID-19, e vetëm një gjë që ti mund bëj ishte që të shtyje ditën, sepse nëse ti nuk ishe mundësi që të dilje, nëse nuk ishe mundësi të bëje një aktivitet, me çfarë do ta shtyje ditën përveç se të qëndroje në internet apo duke folur online? Sepse çfarë aktivitete tjetër mund bësh ti në shtëpi përveç se të shohësh? Okay, por unë kam një guzhonjere shumë e mirë. Gjithsesi, e vërteta është që mund të kesh shumë aktivitete që ti mund bësh brenda shtëpisë, por siç e përmendë, ne jemi të rinj të brezit të sotshëm, edhe teknologjia ka një rol kyç në jetën tonë. Pra, gjatë gjithë kohës së pandemisë, e gjithë dita ime ishte të shikoj një film, shikoj një dokumentar, qëndrosh thirr duke folur me shoqet, por telefonin nuk e hiqja nga dora. Po për ty si ka qenë koha e pandemisë? Nuk do të shtoja asgjë ditës tënde. Madje do qëndroja tek e gjithë dita jote, sepse ti për ju dhe pandemisë, e tillë ka qenë edhe për mua. Në fakt dua të pyesja pak ndjekësit tanë, se si e kanë kaluar kohën e pandemisë dhe sa kohë ka shpenzuar në aparatet të celulare. Një pikë tjetër kryesore sar që doja dhe ta shtoja tek pjesa e pandemisë, gjë që mua më ka bërë shumë përshtypje ka qenë marrëdhënia të cilën e kemi ndërtuar me familjarët tanë, sepse ka pasur dhe nga personazhe të VIP të cilët janë shpyrur në përmendje të ndryshme, duke thënë ndikime pozitive, sepse mendohet nga ata hidhej mendimi dhe konkluzioni që i kishte marrë malli për të qëndruar shumë kohë me fëmijët. Dhe mendoj që është një nga terapitë më të mira. Një bisedë, sidomos me një person të rëndësishëm në jetën tënde, si është prindi. Shumë e rëndësishme, dhe të themi edhe nga ana psikologjike dhe nga ana shpirtërore e çdo njeri. Pra, duhet të themi që pavarësisht që pandemia pati të themi disa efekte negative, pati dhe efektet e saj pozitive. Ndërsa për sa i përket teknologjisë, duhet të themi që me pandeminë e COVID-19, kjo solli një ndryshim jo vetëm tek familjet, por edhe në të gjithë botën. Ne shohim që dy vitet e fundit nga statistikat e ndryshme është dalë në përfundimin që teknologjia po luan rolin kyç në të gjithë botën. Jo vetëm në jetën e një njeriu, në jetën e një familje, në bizneset e ndryshme, në shkolla, në mjekësi, në arsim, kudo. Dhe atë pyesja pak, a jeni në ndjeni në lidhje me statistikat të cilat qarkullojnë më shumë për të rinjtë apo dhe individët të cilët jetojnë jashtë territorit shqiptar dhe se sa të përfshirë janë ato me teknologjinë? Sa dihe që teknologjia, si flasim për shtetet e huaja, janë është në një standard tjetër të jetesës në krahasim me vendin tonë, me Shqipërinë, pasi edhe të rinjtë atje janë në një mënyrë tjetër jetese, kanë kushte të tjera të favorshme, si për sa i përket edhe marrëdhënieve të cilën ndërtojnë me familjarët, por edhe për sa i përket teknologjisë, të cilët atyre i kanë një kohë
tepër të madhe ashtu siç na ka edhe ne. Por nëse do të ndalesha pak tek Shqipëria, doja të të thoja një kuriozitet. Por pasi vitit e fundit është vënë re katër rind nga maturantët që degën të preferuar kanë mjekësinë dhe për të vazhduar për IT, për informatikë. Është një deg tepër e mirë sepse do falë shumë mundësi punësimi, gjë që është vënë re. Ka dhe kërkesa për sa më shumë studentë që studojnë te deg. Ka pasur kërkesa shumë të mëdha ashtu siç e ke ditë ti, por dhe vendet e punësimit janë hapur shumë. Gjë që i krijon edhe studentëve të mendojnë për të ardhmen e tyre, se cili do të jetë profesioni më i mirë për të ndërtuar karrierën e tyre. Por në fakt mendoj ky është një faktor që sërish tregon se sa e rëndësishme është teknologjia në jetën e gjithë secilit. Studentët e IT-së kanë qenë shumë të përhapur, kryesisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Europë, dhe siç duket ky trend po kthehet në një trend, le të themi, që po ndiqet edhe nga maturantët e të rinj shqiptar. Unë mendoj që sa më është zhvilluar dhe sa më moderne të jetë një shoqëri, aq më e përfshirë është ajo me botën e teknologjisë. Edhe siç po shohim, edhe vendi ynë është duke u kthyer nga paka, po duke u globalizuar me vendet e tjera të botës, dhe ne shohim se sa studenta apo sa të rinj zgjedhin që të aplikojnë për lëndën e IT-s, pra informatik. Edhe kjo lidhet ngushtë edhe me zhvillimin e teknologjisë, në ndërthurjen e teknologjisë me jetën e çdo individi dhe në vendin tonë. Normal që ka gjërat e saj pozitive, sepse nuk mund të themi që teknologjia është le të themi diçka që sjell vetëm pasoja negative në jetën e shoqërisë moderne në cilën ne jetojmë, por nuk duhet lëmë pas të përmendim edhe pasojat negative që ajo sjell, siç përmendëm tek fëmijët e vegjël, por edhe pse jo tek të rinj. Edhe tek fëmijët e vegjël doja të përmendja faktin që edhe filmat vizatimor të cilat ato sjellin për të shikuar në YouTube, për shembull në kanale zyrtare, ndikojnë edhe në psikologjinë e tyre pasi marrin një shembull edukativ nga personazhet e tyre të preferuar. Por së fundmi në internet kam lexuar një artikull të cilën bënte shumë më bëri shumë përshtypje dhe një problematikë tepër të theksuar ishte e theksuar në këtë artikull që ishte që filmat e animuar ndikonin drejt për drejt në psikologjinë e një fëmije, pra sjelljet të cilat personazhi i tij bënte ai rezultonte që të bënte edhe tek familja e tij, që krijonte edhe problem tek marrëdhëniet të cilën ndërtonte me motrën apo me vëllain e tij. Dhe përmendim që mosha 3 deri në 7 vjeçare për një individ është shumë e rëndësishme pasi krijohet personaliteti i tij dhe gjatë kësaj moshe është shumë e rëndësishme aktivitetet, gjëra që një fëmijë shikon, dëgjon, pra ashtu siç edhe Rebiona dhe një film vizatimor ka një ndikim në personalitetin e fëmijës. Por duhet themi jo vetëm tek fëmijët, edhe sjellja e të rriturve duhet teksuar. Dhe tek të rinj duhet themi, kohët e fundit ka një rritje të kriminalitetit kryesisht nga brezi i ri dhe mendohet që arsyet janë nga filmet e dhunshëm që janë të përhapur kudo, mjafton të kërkosh në Google apo në internet, në YouTube dhe të shef video me tendenca dhe me përmbajtje shumë të dhunshme që tani janë kthyer në një gjë normale dhe në një trend duhet themi. Dhe të rinj, sidomos adoleshentët rreth moshës 15-17 vjeç, e kanë më të theksuar le të themi të tendencën për të dukur apo për të qenë cool. Dhe teknologjia luan një rol kyç në këtë faktor apo këtë dukurinë negative që po sjell shqetësim jo vetëm me mënyrën se si të rinj cilën në shoqëri, por edhe në familjet e tyre. Tendenca ashtu siç e përmendi dhe Sara ka çuar edhe në vetë rastë së fundit pasi kemi dëgjuar që adoleshentët duke bërë ato videot e tyre të famshme, në thonjë sa në rrjetin social TikTok kanë çuar edhe në vetë rastë, pra kanë rrezikuar jetën e tyre për të bërë sa më të famshëm. Pra ka dhe vetëm pak javë më parë mund përmendim edhe rastin e djalit 10 vjeçar në Shqipëri, i cili pa dashje u vetë vrar duke bërë një video në TikTok. Po. Edhe duhet të themi që edhe trendet e tjera, por edhe lojrat e tjera të rrezikshme për fëmijët janë përhapur pas teknologjisë, të cilat u kthyen në një shqetësim apo në një fenomen mjaft alarmant. Do të përmendim disa para disa vitesh edhe lojën Balena Blu, e cila solli shqetësim për prindërit për këtë. Nuk e di atë kujtohet ajo periudhë, sigurisht edhe si mund ta humbasin atë periudhë ku duke filluar nga mosha 1 deri në 3 vjeç, duke filluar nga adoleshentët, nga të rriturit, por edhe tek prindërit bënte një problem tepër të madh, sepse sigurisht shëndeti i një fëmie është gjithçka për një prind, për qenia e tij është gjithçka që ai ka. Është më tepër për këtë lojë rrezikonin jetën e fëmijës drejt për drejt, pra nuk ishin loja që mund ta dëmtonin nga një fush, por shumë fëmijë vetëm me këto lojra. E do të përmendoj që edhe lojrat e tjera, që të cilat shfaqen vit pas viti, po sjellin shqetësim për prindërit, për psikologët, për edukatorët, për kujdestarët dhe është shumë e rëndësishme që përdorimi i teknologjisë të jetë brenda normave.
Pra ti ta përdorësh teknologjinë, sidomos brezirja apo fëmijët, por me kontroll, sepse nëse ti nuk e kontrollon çfarë fëmijët shohin apo të rinë nuk shohin, qoftë edhe autoritetet përkatëse bëjnë diçka për këtë, atëherë gjërat mund dalin edhe jashtë kontrollit, duhet themi, siç është duke u kthyer në një dukuri shqetësuese kohët e fundit, çfarë të rinë shohin. Një tjetër fenomen te cilin dëshiroja të ndalesha është edhe grupmosha e tretë. Është një fenomen i cili po përhapet dukshëm pra në të gjithë botën, teknologjia është duke arritur kulmin e saj, duhet themi, por edhe mosha e tretë nuk ka ngelur pa u përfshirë në botën e teknologjisë. Duhet themi që kjo është vënëre vitet e fundit, pasi duke marrë parasysh brezin e të moshuarve rreth 20 vite më parë apo vite më parë, nuk e kishin idenë se ç'është telefoni, pra diçka më jashtë standarde, por duke marrë parasysh grupmoshën e viteve të fundit, duhet themi që edhe ata janë mbrënjë me teknologjinë. Si mendon ti, për çfarë arsyeje le të themi edhe grupmosha e tretë është duke u përfshirë apo duke u bërë pjesë e teknologjisë të rinjtë dhe fëmijët? Emigracioni është një nga faktorët të cilët ndikon tepër ndjeshëm në përdorimin e moshës së tretë për shkak të përshtatjes me teknologjinë së ardhmes, sepse dihet që shumë të rinj janë jashtë territorit të Shqipërisë dhe i duhet që të komunikojnë me prindërit e tyre, me të afërmit. Por kjo ka anë të veta pozitive, pasi le të themi i përmendosh, po. Jam si pak deri para disa vitesh ti komunikoje shumë rrallë nëse qëndroje jashtë vendit me prindërit e tu. Ndërsa tani mjafton me një telefon të thjeshtë Android ti mund komunikosh nga ana tjetër e botës me personin tënd të dashur të zemrës. Do të themi kjo është një anë pozitive teknologjisë. Pra, ka dhe anë pozitive, jo vetëm negative. Kjo është një faktor tepër pozitiv, mendoj unë që është më i rëndësishmi për t'u theksuar pasi i heq pak atë mallin ashtu siç e përmendëm edhe më parë, por edhe një fakt tjetër të rëndësishëm është edhe mosha e tretë, dal gadal, po vjen në përditim e sipër me teknologjinë të cilën të rinjtë po përdorin gjatë kohëve të fundit, nuk e di po për ty. Qyshërit e tu, a janë në kontakt të vazhdueshëm me teknologjinë? Në fakt gjyshërit e mi qëndrojnë jashtë territorit shqiptar, pra në vendin qin, në Itali. Duhet them që ato kanë vite që jetojnë në atë zonë edhe me zhvillimin e teknologjisë, kjo ka sjell edhe një lehtësim për ne duke komunikuar me to. Për shembull, prindërit e mi, unë, por edhe kushërirat e mia, tezet e mia të afërmit, flasim pothuajse për ditë me to, çmallemi, ndajmë ditën si ja kemi kaluar, çfarë kemi bërë, çfarë s'kemi bërë dhe duket sikur jemi aty në moment me ato, pra nuk duket sikur jemi larg njëri tjetrit. Pra i them pak atë distancë. Dhe kjo është fal teknologjisë, do të themi diçka pozitive, sepse shumë të rinj ashtu siç the, por ndoshta edhe familjarët e tjerë banojnë jashtë vendit. Edhe nuk mund të kenë mundësi që të vinë tashat çdo vit apo në periudha të ndryshme kohore për të takuar të afërmit të tyre dhe mjafton me një telefon të thjeshtë Android të mund komunikosh edhe mund të dalë zemrën tënde me ta. Edhe kjo duhet themi është një fenomen i cili po kthehet mjaft normal duhet themi tek brezi i tretë. Nëse ti shkon pra bën një shëtitje në qytetin e Elbasanit por edhe në qytetet e tjera ti do të shohësh që shumë të moshuar kanë një telefon të mirë Android me njëri tjetrin. Pra edhe ato le të themi janë duke u bërë një me brezin e ri. Ashtu si edhe në botë, edhe në qytetin Elbasanit, duket se teknologjia është kthyer në një temë aktuale e cila është duke ngacmuar gjithë secilin prej nesh. Bashkë me Revionën kemi bërë disa intervista me qytetarët e Elbasanit, kur ata janë shprehur rreth pasojave negative dhe pozitive që përdorimi i botës së teknologjisë sjell. Le të ndjekim. Shoqëria jonë, internetin e ka pjesë të përditshmërisë, jo vetëm, do me thënë, duke qënë se kohët e fundit kemi të bëjmë dhe me mësimin online, interneti është pjesë të pandashme e jetës tonë. A keni gjuar ndë njërë për rrasë kur moshatarët tuaj për miqë tuaj janë tallur në rjetet sociale? Po. Mendoni se është një, është diçka shumë shqetësuese? Absolutisht që po. Po është njësoj si njëtë në reale, ashtu edhe në rjetet sociale. Internetin e përdor më shumë për pjesën e rrjeteve sociale. Rrjetet sociale, shkollë dhe gjithçka tjetër. Instagram, Facebook, WhatsApp e përdorim më shumë për shkollën, por edhe Zoom-in që e përdorim për shkollën. Pra,
Siç e pam edhe nga intervistat, shumica e qytetarëve elbasanës janë në dieni të efekteve pozitive dhe negative që teknologjia sjell, dhe nga shumë intervista të cilat apo vëzhguan, por edhe të tjera që nuk patëm mundësi që të shfaqnim sot, shumica e të rinjve elbasanës, por edhe të moshuarve, por edhe fëmijë janë shumë të updetuar me botën e teknologjisë. Duke marrë parasysh edhe opinionet dhe mendimet e qytetarëve elbasanës në lidhje me ato të cilët na shprehen në intervista, ne gjithashtu presim edhe komentet, opinionet, sugjerimet dhe mendimet tuaja në lidhje me temën e cila u diskutua sot. Cilat janë pasojat pozitive dhe negative që teknologjia sjell, sa të përfshirjen e ju si individ në teknologji, apo edhe disa nga këshillat që ju mund të jeni për prindërit se si mund parandalojnë ato le të themi përdorimin në mënyrë negative të teknologjisë. Duke mbyllur me këta këshilla dhe me këto sugjerime, ne ju urojmë kalon një ditë e këndshme dhe ishte kënaqësi për ne që t'ishim me ju sërish. Bashkë mirëpafshim. Mirëpafshim.